Të nderuar shikues Mirdita, kontributi i mësimdhënësve të cilët punuan në shkollat shtëpi 14 vjet më parë është i madh. Ata mbajtën kontinuitetin e arsimit tek ne. Ministria e Arsimit kontributin e këtyre mësimdhënësve e ka vlerësuar disa herë. Mirë po kësaj radhe, kontributi i tyre do të materializohet nga se kjo ministri është duke përgatitur një projekt ligj që do t'u anjë stazhin e punës punëtorëve të arsimit që kanë punuar nga vitin 1990 e deri në vitin 1999. Sigurisht se për mësimdhënësit e asaj periudhe nuk ka qenë fare e lehtë puna në ato rrethana, ndërsa kontributi i tyre është të jetë i çmueshëm. Për detajet sa i përket këtij projekt ligji, si dhe për aspektet e tjera, flasim sot në studion e emisionit Bon Bon, sigurisht me të ftuarit në studio. Kam kënaqësinë që për këtë temë sot mysafir kam zonjën Drita Kadriu, këshilltare e lartë në Masht. Zonja Kadriu, mirë se erdhët. Mirësogjë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni këtu. Në studion e emisionit Bon Bon sot po qëndron zoti Ali Shabanaj, kryetari i Bashkut. Mirë se erdhët zoti Shabanaj. Mirësogjë. Përsa po ashtu në studion e emisionit Bon Bon, sot kam kënaqësinë që në studion tonë është mësuesja Hydajete Hoxha. Mirë se erdhët në Bon Bon. Mirë se erdhët, faleminderit. Është vera, është koha e pushimeve, është vapë mbi të gjitha. Faleminderit edhe një herë që sot jeni me ne dhe me shikuesit e rregullt të televizionit 21. Dhe zonja Kadriu, dua që këtë bisedë të nisim me juve, si e thash në fillim, kontributi i punëtorëve të arsimit ishte i madh, prandaj edhe një hap i tillë ka qenë i shumë pritur. Fillimisht dëshiroj t'ju falenderoj juve si televizion për këtë takim që edhe ftesën që ne keni bërë, që bashkë me përfaqësues kryetarin e sindikatës dhe një mësues e model të Kosovës të shpalosim qëndrimet edhe vullnetin e Ministrisë të Arsimit për përfundimin e një ligji të këtyre përmasave, e që ndihemi të obliguar të bëjmë diçka për këtë periudhë kaq të rëndësishme të historisë tonë kombëtare, e që shfrytëzoj rastin ta nënvizoj se zhvillimet në arsim dhe zhvillimi ngritja statutit politik të popullit shqiptar në Kosovë janë aq ngushtë lidhura sa shpesh nuk e dim cila ka qenë prietare. Sa herë që statuti politik i kombit është ngrit, ka ndodhë shtrirje arsimit, po gjithashtu çdo shtrirje arsimit ka dhënë rezultat në ngritjen e pozitës politike të kombit tonë. Andaj edhe kjo periudhe për të cilën sot po flasim, vitet 90-99, është njëra prej periudhave shumë të ndritshme të organizimit të sistemit pavarur arsimor, e cila doli si rezultatit rrysnisë së madhe të pushtuesit dhe hegemonizmit sërb. Të gjithë mësimdhënësit kanë qenë të vetëdijshëm për kontributin që po dhënë për arsimin dhe për sistemin arsimor, për ngritjen dhe edukimin e fëmijëve tonë në rrethana historike dhe politike mjaft e rënda. Ajo punë është bërë me vedijet plot dhe përgjegja pas gjithë këtyre viteve me një ligj nuk është se ne ose mësimdhënësit kërkojnë në një farë mënyrë dëmshpërblim për kontributin e vetëdijshëm që e kanë dhënë, por është një përgjegje e vullnetit mirë të qeverisë së Kosovës, parlamentit dhe ministrisë që në një farë mënyrë të kthehet në një shpërblim kontributi i qindra mira mësimdhënësve të sistemit arsimit pavarur që nga vitit 89, i cili filloi me eliminimin e gjuhës shqipe, historisë dhe lëndëve të kulturës, artit dhe muzikës, largimin e mësimdhënësve të këtyre lëndëve nga lista e pagave, një mobilizimin të gjithë mësimdhënësve për të nda pagat e tyre me këta mësimdhënës brenda sistemi, deri te një pavarësi e plotë e sistemit arsimit. Andaj ne sot ndihemi mirë që kemi mujtë të draftojmë një dokument e cili i përgjigjet procedurave të hartimit një ligji të ri dhe presim që shumë shpejt të finalizohet brenda ministrisë për të dalë në diskutim publik me grupet e interesit
jashtë ministrisë. Po tashmë po punohet në këtë drejtim, në draftimin e këtij projekti. Po, po punohet sipas procedurave dhe rregullore së re të qeverisë, çdo strukturë organizative, çdo organizatë buxhetore për hartimin e ligjeve të reja krijon grupe punuese brenda organizatës. Në rastin tonë, ministria ka kriju grupin e punës brenda ministrisë, cila është udhëheqë nga drejtori i departamentit për zhvillimin e arsimit, zoti Agim Bërdynaj, dhe është finalizuar një dokument fillestar me idetë dhe mënyrën se si do të kompenzohet për kushtimin mësimdhënësve të kësaj periudhe. Zoti Shabanaj, si e sheni ju këtë lëvizje si sindikate arsimit? Ishte në nisë me organizatat të interesit për këtë çështje, nga se që është prit një kohë e gjatë vërtet për të realizuar një objektiv, por të ju kthy borxhin të gjithë atyre që dan kontributin maksimal për ndërtimin e shtetit të Kosovës, njerëz të cilët me angazhimin, aktivitetin, nuk lejuan të krijohet një vakum institucional në sistemin e arsimit për pasur probleme me pastaj, njerëz të cilët dhanë edhe jetën për këtë dhe mund të thëmë sot me që jemë në studio se rrëth 400 mësimdhënës e kanë dhanë jetën për lirinë e Kosovës dhe me për masat e tila jemë një nga kategorit më të përkushtuara për ndërtimin e këti shteti dhe vetë fakti se ata jenë përbalë me gjitha ato si shta zonja këshiltare me dhunën, terrorin, represaljet, me kundërshtimin e plan programeve të Serbisë që pretendon të bën një gjenocid në popullin shqiptar në përgjithësi, ne arritëm të mbijetojmë, të qëndrojmë të palkundur dhe në këtë kuptim ne konsiderojmë se jemi një nga themelust e shtetësisë Kosovës dhe me të drejtë mund të quaj atë. Unë do të marrë vetëm një shembull se ndoshta edhe në mjetet informimit së është publikuar se në vitin 91 Universiteti i Prishtinës kishte nxjerrë një vendim mbi bazën e cilit vendim të gjithë ata studentë shqiptarë që kryejnë fakultetin të Universiteti Serb i dhomshëm në Kosovë nuk do t'i lejohet mësimdhënia në mësimin shqip. Domethënë, gjërat ishin të paracaktuara paraprakisht se ne jemi fut në një rrugë, në të cilën rrugë do të ndërtojmë shtetin e Kosovës, do ta mbajmë, sistemojmë mirë sistemin e arsimit dhe një sistem vlerash. Nëse flitet për vlera, është vështirë të flasin në tërsinë e tyre, por me vetë faktin se ne ishim ata që i ndalëm këtu. Në nxënës ishin ata që e rrezikuan veten, prindit ishin ata që i lëshuan fëmijët të shkojnë në shkolla dhe nuk dija ata do të ktheheshin në mbrëmje, është dëshmia më e mirë se këta kontribus në shtetësinë e Kosovës përfundimisht duhet të gjejnë veten në këtë periudhë, në momentin kur shteti i Republikës Kosovës është stabilizuar në këtë masë. Prandaj janë kërkuar privilegje për çështjen e punëtorëve të arsimit. Sa i përket përvojës punës, ajo është rregulluar ligjërisht më herët. Të gjithë mësimdhënës marrin përvojën e punës, por është një defekt që duhet ta përmendi sot, se me rastin e pensionimit, mësimdhënës që nuk i kanë 15 vjet përvojë pune në kohën kur Serbia e kishte në sundim Kosovën, nuk ju njifet pensioni i punës, po i vjetërsisë. Dhe ky defekt duhet të korrigjohet sa më parë, me qëllim që t'i gëzojnë të gjitha ato të drejta si dhe të tjerët. Kemi biseduar me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe besoj që do të gjejmë një zgjedhje praktike dhe pragmatike për këtë çështje. Zbashku është angazhuar në mënyrë maksimale që të krijojnë një bazë ligjore të mirë fillë në Kosovë dhe përfaqësuesit e tij janë në sektorët ku hartohen këto drafte për të rregulluar mirë, një herë mirë këtë çështje me qëllim që ato defekte ligjore mos të qëndrojnë më në sistemin e arsimit të Kosovës. Edhe pse ka shumë çështje dhe gjëra që duhet të realizuar. Megjithatë, ky është një obligim ndaj këtyre njerëzve. Do ta përmendi rendin e Haki Povatës në vitin 92, e marrin nga shkolla e dërgojnë polici, kthehet i vdekur. Vrasjen e tre prindve në Uç ose Gecit në Laush dhe tjerë e tjerë. Domethënë, njerëz sakrificës, njerëz të përkushtuar, njerëz që bajnë përpjekje maksimalisht të organizuar me 400 fëmijë, domethënë student dhe nxënës për t'i dalë përballë
dhunës serbe e cila më në fund u mund me angazhimin e tërë popullatës së Republikës Kosovës. Prandaj zbashku është një nga kontribuesit në këtë dhe pse po e përmendni kontributin në vitin 1996 zbashku bëhet antar i edukimit internacional në Kongresin e Harares. E vetmi organizatë që futet mekanizma ndërkombëtar, ku ishte qëllimi? Sensibilizimi i faktorit ndërkombëtar për gjendjen e Kosovës dhe kërkesat që në mënyrë të vazhdueshme shtrohen për të realizuar ato objektiva që kishte popullësia shqiptare në shumicë në Republikën e Kosovës. Dhe prandaj po them se arsimtarët e meritojnë, arsimtarët janë angazhuar maksimalisht, arsimtarët janë ndërtues të shtetësisë Kosovës me vetë faktin se të gjitha dëshmitë i kemi mshuar me Republikën e Kosovës. Kjo për ne ishte punë e mbaruar dhe varen se sa do të zgjatë ky me qëllim që të krijohet ajo që brez pas brezi e kishim në mendjen tonë. Zonja Idajete, unë përmenda në fillim të emisionit që kontributi punëtorëve të arsimit në këtë rast dhe juaj në atë kohë ka qenë tetë i madh. Ju e kujtoni atë periudhë të mësimdhënjes suaj? Sigurisht, donë. Se para ju përshëndes juve dhe musafiret, dhe po më vjen mirë që po kontribuojnë të gjithë në punën tonë, në këtë projekt ligj shumë të rëndësishëm për punën tonë në atë kohë, në kujtohen si jo. Ishte një punë shumë e rëndësishme, një punë me shumë vullnet, dhe... Me rrezik në të njëjtën kohë? Me rrezik, po, sigurisht, dhe unë në atë shkollë ku kam mësuar, ku kam dhanë mësim në Nazim Gafuri, ka qenë jo shkollë kështu shtëpi, kemë pas fatin, ne të punojmë aty, bila jo shkollë ishte shëndruare dhe në një universitet, se disa fakultete kanë bajtë mësim aty. Me gjithate, edhe ne që punonim me klasat e ulta, ishim gjithë një në rezik. Ishim në rezik se shpesh vinin edhe në vizitonin në Thojza, policë të armatosur deri në dëmë, dhe kishin frikë ne mos nëzënësit për i shofin, dhe këta si fmi të frikësohen. Se ishin, dritarët kanë qenë shumë ullë, të adin kanë mujtë me vrejtë dhe nëzënësit, se disa erë kanë qenë atje në shkollën tonë. Mirë po puna jonë, shumë e vlefshme, shumë e rëndësishme, në mbante një qëllim, në mbante një shpres, në mbante një zjarë të themi kështu pozitiv në edukimin dhe arsimimin e nëzënzve. Sepse një shtet mund të linte, tamam shtet, vetëm nëse një popull e kishte të arsimuar. Dhe kur popull e është i arsimuar, din edhe të kërkoj lirin, edhe të luftoj edhe të mbroj, edhe të fitoj, jo me ja falj. Liria nuk faljet, po fitoj. Kështu që ka qenë vështirë të punohet në atë ko, mirë po ka qenë edhe një vullnet shumë i madhë. Jo vetëm tek ne punëtor të arsimit, por edhe tek fëmijët, tek nëzënësit, por edhe tek prindrit. Ndërsa, këtë hap të Ministrisë Arsimit, thotë përgatitjen, fillim në përgatitjes së një projekt ligji i cili, do të njeh atë pjesë të vlefshme të punës suaj, si e vlerësoni? Normal, këtë ligjë, njerë, është projekt ligjë për normal, por nuk duhet të anashkalojmë asni prej punëtorëve të arsimit. Disa janë pension, po si shtanë dhe këta duhet i kanë ato. Me fjalë të tjera, me anë të këti ligjë i kthehet digniteti mësuesit. Të jesh mësues është një nder shumë i madhë dhe një dhunti të natyre se gjithkush nuk e ka dhe dhunti që të arsimoj dhe të edukoj një të ri ose një gjenerat të tërë. Andaj kërkoj me një kujdes shumë të madhë të vehen mirë pytjet ato plëtsimet krejt që mos të anashkallojnë asgjë të puna jonë, në atë i falendroj shumë, por duhet me pas kujdes shumë në kryimin, në formimin në këtë ligjë. Edhe shumir që kanë, që po bisedojnë, edhe me siguri edhe në për shkollat, ashtë i kanë
me trajtu, me këqyr, me shqyqu, mirë. Siguri që këj projekte ishtë do tjetë në diskutim publik. Po, si që thash më herët, procedurat për hartimin e një ligjit tani janë, dhe me thonë, në këtë vazhdë, pasi është draftu nga grupi punuës brenda ministrisë, dokumenti do të delë në diskutim publik me grupet e interesit, e që ne mendojmë se përveshëm si mëdhenësve duhet të përfshihen në draft ligjë janë përfshi në të vërtet edhe struktura tjera ndimse të sistemi të arsimit, si që janë udheqja arsimore, stafi teknik dhe stafi profesional brenda shkollave. Pas taj ka qenë një armate tërë që i ka ndihmu mësimdhënësit me qenë brenda në klasës, si që janë këshillet pedagogjike, komunale, këshillet pedagogjike qëndror, këshiltarët e lëndve të ndryshme, të cilë gjithashtu edhe në ato rrethana kam bërë monitorimin ose përcjellin e cilësisë mësimdhënjes dhe deri dikon besojmë që ligje vërtet i plëtson pritjet e strukturave të mësimdhënësve dhe strukturave tjera për cilëset sistemit arsimit në periudën 90-99. Vërtet, edhe unë kam qenë pjesë e arsimit në këtë periudë, si që e tha kolegja këtu, dhe ka qenë një krenarie veçantë të jesh mësues në ato rrethana ose drejtor shkolle në ato rrethana, kur në çdo moment ka pas mundësi të thyhet dera shkollës ose objektit ose shtëpive shkollës. Ose të rrezikohen me jetë. Të rrezikohen mësimdhënësit, si që përmendi kryetari i bashku, zoti Shabanaj. Po me gjitha te, çdo dhunë e ushtruar ka ngritë moralin edhe më lartë dhe njerëzit mësimdhënësit kanë qenë shumë të ndërgjeshëm se me gjithat e mësimi do të mbahet. Me gjithat e fëmijëve do të ofrohet përvoja mësuesve, mësimdhënja dhe në një farë mënyre ky organizimi sistemit arsimor ka bërë që edhe migrimi i popullsisë të jetë më i vogël, sepse filluan prindërit dhe komuniteti rreth shkollave të lidhen me shkolla ose me shtëpitë shkolla ose me institucionet tjera duke bërë zgjedhje, duke paraqit konkurs për mësimdhënës, për drejtor shkollash, do me thënë në një sistem plëtsisht pavarur dhe në një mënyrë plëtsisht nivel të organizimit detyrave, të shënimit aktiviteteve, si brenda mësimore, ashtu edhe jashtë mësimore. Prandaj, si të them, dërgjegja mësimdhënësve ka qenë shumë e lartë dhe ligji nuk e këthen, si me thonë, në një dhurat materiale kontributin e mësimdhënësve, sepse ajo nuk mund të vlerësohet, ajo periudhë, me thonë, ka që mund të kushtoj një kontribut, sepse është e papërsëritshme ajo histori, ajo fuqi që bëri organizimin e sistemit arsimor. Por, me gjithate, ne besojmë se një kontribut do t'i kthejmë dignitetin mësimdhënësve për kontributin që kanë dhënë në këtë fazë, por jo vetëm mësimdhënësve dhe strukturave tjera që kanë punu brenda sistemit. Zoti Shabanaj, cilat i konsideroni ose i mendoni që mund t'jen rekomandimet duhura sa i përket përgatitjes së këti projekt ligji? Si sta zonja këshiltare, aty duhet të involvohen të gjitha ta kontribuos në sistemin arsimit. Ky draft ligj, pjesë ndërmuesit e tyre i përmend, ka dhe sa ndryshime që duhet bërë. Ne, si zbash, do t'i drejtohem me një kërkes për një ndryshim, ose për një plotësim të këti draft ligji, me qëllim që t'jetë gjithë përfshirës. Kontribusi janë të gjithë në kuptimin, kontribusi ma i madhë është mësimdhënësi, i cili ka sakrifikuar vetën për të realizuar një objektiv, dhe të gjitha ta që ishin sistemin arsimit në përgjësi. Me gjatë e mund të them se edhe Kuvendi Kosovës, parlamentarët, u tregun në detyrën e tyre
në nivelin e duhur, nga se arritën të nxjerrin në përfundim se të gjithë ata që kanë punuar në sistemin e arsimit janë persona të merituar. Me vetë faktin se shprej ose nocioni i merituar u përmend është dëshmi se vërtet vlerat e krijuara nga kjo pjesë e popullsisë janë të mëdha. Dhe siç tha zonja Drita, nuk mund të shpërblehen ato, nuk imagjinohet puna do të ishte mirë të kemi një historik dhe historike do të jenë si të tilla, do të shihni se sa sakrifica është bërë për ta realizuar një objektiv të tillë. Prandaj mësimdhënës të vërtet e kanë merituar, është pritur se do të realizohet kjo, është një vullnet i qeverisë që mund të realizon, që njerëzit në atë moshën e pensionit të kenë privilegjet e tyre për kontributin, angazhimin maksimal që kanë bërë në kohën e punës së tyre në ato 10 vite. Në këtë kuptim, do të shlyhet një borxh, po themi, për arsimtarët, se vërtet janë ndërtues të shtetësisë Kosovës. Unë kom kërkuar si shtet ndërtues dhe jem të tillë. Prandaj edhe ky draft ligj i realizon ato objektive dhe qëllime dhe tashmë varet procedura e cila do të ndiqet në diskutim publik. Do të finalizohet draft ligji, pastaj do të kalon qeveri, qeveria do ta proceton në komision parlamentar për këtë çështje dhe pastaj në seancat vjeshtore të Parlamentit Republikës së Kosovës me siguri se do të realizohen këto objektiva tona. Dhe kjo është një pritshmëri, por jo në kuptimin e aspektit material siç mendojmë ne, por në kuptimin e kthimit të dinitetit të një arsimtari i cili në ato kohë edhe tani bën ato që duhet bërë. Pyet për pushime, arsimtarë nuk kanë pushime. Se në pushime lecojnë diçka për të bërë gati për vitin e ri mësimor. Prandaj, kjo është detyrë permanente e tyre dhe nuk thuhet kot se momenti kur mësuesi nuk lexon ai vdes me profesionin e tij të gjitha. Prandaj arsimtarët janë në mënyrë të vazhdueshme koherent në kuptimin e përgatitjes për të realizuar këto objektiva. Dhe këtë detyrë nuk e kanë lënë kurrë. Zonja Kadriu, duhet ndalim edhe një herë tek projekt ligji, e thamë që është punuar në atë kohë në kushtet jashtëzakonshme, prandaj besoj është edhe vështirë të siguruan dokumente që verifikojnë për punën që është bërë në atë kohë. Çfarë do të bëhet në këtë drejtje? Po, është e vërtet se lufta ka shkatru shumë shkolla, po bashkë me shkolla dhe shumë dokumentacione. Do më thënë janë djegë ose janë shkatru shkollat, ose janë vjedhë dokumentacionet, ka shkollë që në gjyqë ka bë një paracitje penale për të këthy dokumentacionet, ose provanë në mënyrat ndryshme me këthy dokumentacionin e vetë, por pavarësisht kësaj, Ministria në bashkëpunim me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, e pas miratimit të ligjit, ka obligim të hartoj udhëzimet administrative, mbi bazë të cilave do të detalizohen instrumentet ose mekanizma teknik për identifikimin dhe krijimin e listave të sigurta. Gjithashtu pranë zyrës, pranë ministrisë, ekziston një zyre që merret me përpunimin e të dhënave për sistemin e arsimit para universitar dhe në bashkëpunim me drejtoritë komunale të arsimit dhe me drejtoritë e shkollave do të mbledhen dhe do të përpunohen të dhënat për të qenë të sigurta, të dhënat në mënyrë që privilegjet ose beneficionet që dalin prej ligjit të jenë reale, por edhe të sinqerta në raport me buxhetin edhe çështje tjera financiare. Do të thotë ndërtohen mekanizmat të cilat e rregullojnë këtë çështje dhe duhet të dalin të dhëna të sigurta prej brenda sistemit për mësimdhënësit dhe të gjithë ata tjerë që do të jenë përfitues të këtij ligji. Zoti Shabanaj, Zbashku ka qenë aktiv edhe në atë kohë. Ka shënime, evidenca sa i përket atyre mësimdhënëse që në atë kohë vazhduan të punojnë në të mirë të vendit? Po, besoj që nuk është ky problem si me kategoritë e veteranëve të luftës dhe të tjerëve. Shumë shpejt besoj Ministria e Arsimit ka me identifikuar të gjitha ata se ekzistojnë ditarët, në fund fundit ditarë shkollash, tabela statistikore të cilat janë proceduar në atë kohë në nivel të Republikës Kosovës dhe besoj që shumë shpejt do të konstatohet lista e njerëzve ose individve që kanë punuar në sistemin e arsimit atër. Unë mendoj që diku janë 22.000 punëtorë të arsimit në atë periudhë me një 400.000 nxënës të arsimit fillor dhe arsimit universitar dhe tashti ai numër me siguri është më i vogël, me që një pjesë e tyre nuk janë, disa
kanë mbetën luftë, por privilegjet do t'i sigurojnë të tjerë. Prandaj është punuar në këtë draft ligj me qëllim që të krijojnë beneficione dhe ato janë ndarë në katër kategori. Kategoria e parë janë punëtorë shkencorë, mësimdhënës universitar, sekretar, kryetar, mos t'i përmendit gjithë, të cilët kanë me pas një kompenzim, në vërtet, si pas draft ligjit, se a do t'kalon, a do t'kalon, ne së zë t'flasim për këtë qështje, kompenzim shtesë për këto kategori do t'jetë 50% mbi pagën bazë. Kategoria e dytë ku do t'jinë mësimdhënës dhe mësimdhënës të shkollave të larta, këtu me siguri do t'bëhen ndryshime, do t'jetë në mesatarën e pagës së Republikës Kosovës, sot, kategoria tjetër e tretë, ahin punëtor teknik të institucionit arsimor e tjerë e tjerë, që do të marrin 80% nga paga mesatare baze Republikës Kosovës, dhe kategoria e fundit janë ata prindë që kanë shuë shtëpitë e tyre, shtëpitë shkolla, nëse nuk kanë marrë kompensim, ose nuk jo është paguar qira për shtëpia. Në këtë kuptim, do të futen edhe disa kategori tjera, besoj që organizatat e interesit tani ata që s'jenë përfshi dhe kanë kontribuar me siguri në fundit parasitën si kontribus, pavarësisht se cilat do të jenë privilegjet e tyre. Mi fjala Zbashku ka kontribuar shumë dhe ta përmendin një shemull dhe ka u theqë rimarje në vitit mësimor në Shqipëri dhe në Macedoni, në Shqipëri 117.000 nxënës me ministrin e temeru ka atër kishim marveshtje dhe kem marë për obligim të i paguim ne. Gjysmën i kem pagu atje dhe gjysmën i kem paguar këtu dhe kanë marë nga ministri dhe rritë punëtori fundit. Një punë e tjilë është bërë dhe në Macedoni me UNESCO-n dhe në këtë kuptim janë kontribus tjerë si që është lidhja arsimtarëve shqiptarë cila i kështë marë përsi për organizimin e sistemi të arsimorë pavarësish nga ministri cili ishte në exilë. Dhe më thanë, janë edhe disa kategori ose shemullë i konkret mjekë të cili kem pas mjekë shkollash. Edhe ata kanë qëndru me ne dhe nuk janë këtu, po gjithësësi duhet të vlerësohet edhe kontributi i tyre maksimal për periudhën që kanë qenë në realizimin ose në angazhimin për të realizuar ato objektiva që këshim marë për detyrë të gjithë. Zoni Ajdajete, ju jeni një ndër ata mësimdhënës që nuk e latë të shuët, themi kështu flaka danë në arsimit në atë ko. Bi gjitha patët shumë vullnet dhe guxim për ta bërë këtë gjë. Nuk pendoni sigurisht? Jo. Nuk pendohem asë njëherë, edhe sikur edhe njëherë të me jepe i rasti të zgjedi profesionin dhe të zgjedhja këtë të mësusit. Unë jëmë profesoreshe gjuhës Shqipe, po puna me nëzëns të ciklit të ullët është, me të vërtet, është një punë shumë e mirë, shumë që t'jep vullnet dhe asë njëherë nuk do të androja profesionin, edhe nuk pendohem asë njëherë. Për kundra zi, me jepin vullnet. Dhe, ndoshta pak me vones, kjo ligjë, po do me u aprovu, por ma mirë vonë se asë një herësh. Ne, punën mirë than edhe kolegët, se pe qëj kolegë, se të gjithë janë punëtorë të arsimit kanë qenë, edhe janë thu se në një anë, nuk ka qmim që vlerëson punën e mësusit. Nuk ka qmim. Dhe ne nuk e bojmë për përfitime materiale. Jo, e bojmë se ata e kemi në shpirt dhe na japin vullnet. Do shta është pyetje që vjen shumë herët, me gjitha të ky projekt ligjë, kur mund presim që t'hy në fazën e miratimit në kuvend? Është pak herët, e ti? Me gjitha të... Si që përmendje dhe kolegu, pas diskutimeve që do të udhëheqen nga Ministria e Arsimit me grupet e interesit, me të gjithë njerëz të interesuar me lexuar dhe me pasë çfarë përmban ligji, procedurat na detyrojnë ta përsjellim në qeveri dhe pastaj qeveria i bashkëngjet aspektet buxhetore, e bën vlerësimin e ligjit sa është i kushtueshëm dhe bashkë me këtë dokument e procedon për kuvend. Pasta e shështje kuvendit se kur e sjell ligjit në rendite edhe procedurat e kuvendit për miratim. Hapi fundit është pasi ta kalon ligjit kuvendit në Republikës e Kosovës i cili kalohet për mes komisioneve profesionale brenda kuvendit në afatin për 15 ditë shmiratohet nga presidentja dhe pasta e ligjit në fuqi merë detyrat edhe obligimet e vetas e cile që është i përfshirë mërëna ligjit.
Këto procedura I numrova për të sjellte shikuesit tuaj se ndoshta ne presim që vjeshta e këti viti, respektivisht fillimi I dimrit, ligjin ta kemi në kuvend dhe qofim se si do të procedohet më tutje. Zoti Shabanaj? Po, dhe Parlamenti Republikës Kosovës I ka dhënë mundësi 3 muaj ditë Ministrisë Arsimit të harton këtë draft ligjë dhe unë përshpresoj që ka fundi shtatorit këtë draft ligjë do të ketë formën finale dhe do të kalon në qeverinë e Kosovës dhe pastaj qeveria Kosovës do të procedon tutje. Unë besoj që të gjithë kuvendarët e Republikës Kosovës ishin shumë nivel dhe edhe në momentin aprovimit të këti ligjë do të jenë akoma në nivel edhe më të lartë. Mësusja Ida Jete? Më vjen mirë, presim rezultatin. Presim. Presim ligjën. Ju falenderoj shumë që gjetët kohë t'jeni sot mysafir të takimit tonë pas ditës, suksese dhe shpresoj që herën tjetër kur jemi bashkë, ligji veshtjet I miratuar. Faleminderit për ftesën. Faleminderit.